Nga firi, drejtuesi politik i Partisë Socialiste i këtij qarku, Tauland Balla, shpreh bindjen se policia dhe prokuroria janë në krye të detyrës për të vënë përpara ligjit autorët e vendosjes së Tritolit në banesën e presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, ndaj tha se nuk duhet drejtuar gishtin ndaj askujt. Balla mbështeti reagimin e kryebashkiakut Velia, i cili kërkon hetim të çdo lloj tentative për të intimiduar, përfshirë edhe presidentin e federatës. Policia dhe prokuroria janë në krye të detyrës. Ato duhet bëjnë detyrën për çdo lloj forme kërcënimi dhe apo çdo lloj akti terrorist. Nuk duhet politizuar, nuk duhet treguar gishti ndaj askujt, sa kohë që institucionet e drejtësisë dhe policisë bëjnë detyrën e tyre. Edhe reagimi i kolegut tim, i miku tim Erjon Beliaj, ka qenë reagim shumë mbështetës në dobin që të hetohet çdo lloj tentative për të intimiduar këdo. Përshirë këtu dhe presidentin e federatës dhe unë besoj që shumë shpejt policia dhe prokuroria do të vendosin para ligjit për një ndërshkim shëmbullor të kujdo që përdor dhunën, përdor aktet tila terroriste, përdor kërcënimet. I bindur se bashkia e Lushnjës do të vijojë të qeveriset nga e majta edhe këtë mandat, Balla lajmëroi se javën e ardhshme do të jetë zyrtare emri kandidatit të Partisë Socialiste që do të garojë në zgjedhjet e 6 marsit. Natyrshëm që ne do të vazhdojmë të qeverisim në qeverisjen vendore të Lushnjës, jo për këtë vit deri në 2023, por do të vazhdojmë të qeverisim edhe në mandatin e ardhshëm të qeverisjes vendore dhe t'jeni sigurt që do të ndërmarrim të gjitha hapat e nevojshëm për të pastruar problemet e vjetra, të trashëguara dhe natyrshëm për të zhvilluar atë që është për mua shumë e rëndësishme, një Lushnjë e cila duhet të zhvillohet në të gjitha dimensionet e veta. Brenda kësaj jave do të keni edhe emrin e kryetarit arshëm të bashkisë Lushnjë. Deputeti socialist Tauland Balla ishte i pranishëm në një donacion të ambasadës rumune në Spitalin Rajonal të Fierit.